vendit e sjellin një festival të bukur i cili u çel javën e shkuar dhe u mbyll me një finale të bukur duke pasur dhe fitues është festivali i teatrit Mojsiu. Shumë shfaqje u vun në skenën e teatrit kombëtar eksperimental për një javë të gjatë. Kështu që të gjithë i pam veprat të ndryshme të regjisorëve të ndryshëm Shqipërisë dhe lojën e aktorëve, të cilët u vlerësuan në një mbrëmje të bukur, ku prezent ishte ministra e kulturës së Shqipërisë Elva Margariti dhe gjithashtu kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Kohët e fundit, shfaqjet në teatr kanë qenë të shumta. Dhe duket se teatri po merë rëndësin që i takon. E si për ta vërtetuar këtë, u zhvillua për të dytën herë edhe festivali Mojsiu, i cili, për një javë nga data 20 deri në datë 27, paraqitë gjithsej 15 shfaqje ku u dhanë 12 çmime. Shfaqjet me tematika të shumë llojshme dhe shumë pranë aktualitetit u paraqitën në sallat e teatrit eksperimental dhe gjithashtu në salat e teatrit të Art Turbinës. Artist nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia ne treguan edhe njëherë se si shqiptarët të gjitha trojeve bëjnë bashkë për të shkëmbyrë eksperienca, art dhe kulturë. Jo vetëm mod, ishte aty për shfaqjen Fausti, sjell me regji të Fadil Hysajt, nga teatri qytetit të Gjilanit. Ka qenë shumë e vështirë para me pranu rolin, për shkak të përgjegjësisë shumë të madhe, veçanërisht me Fistos, prej mënyrave që i kemi pa dhe i kemi lexu dhe në letërsi çfarë personazhi është, me fat jemi për shkak se flasim një të gjuhë, edhe është ndjen këtë tjetër kur unë për publikun që flet gjuhën shqipe në krahasim me publikun ku në për festivale të ndryshme në për Evropë ku udhtojmë, e veçanërisht përgjegjësia e madhe për para publikut të Tiranës, aq më shumë këtë është edhe përgjegjësia festivali Mojsiu, për cilin jam tepër i lumtur që po ndodh, edhe më i lumtur që u prezantuam sonte me shfaqjen Faustit, profesorit Fadil Hysaj. Si thua profesor, sikur ti hedhë këto libra në duhen më, tani jam profesor, nuk të Një për roleve më sfiduese ka qenë kjo, edhe që më ka bërë me reflektu bajage. Jemi angazhu maksimalisht, ka qenë një projekt shumë i veçantë që mi bo bashkë tri teatro, për me bërë një punë që për neve është e mirë, publiku o vlerëson vetë. Edhe të vrasi që e shpëtimi, mos të vizë, mos të vizë, ndalo, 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 që është më shumë, që është më shumë dhe flutur. Ka qenë një rol fillim me shumë pak fjalë, ka pas shumë peripeci se ka shumë lëvizje. Momentin kur më ka besu roli Margaritës, im kanë tepër e lumtur. Në fakt nuk është hera parë që na e kemi dhënë shfaqjen këtu te Art Turbina, e kemi dhënë edhe në mars këtë vit, fillim vitit. Edhe si hera parë edhe sonte ka qenë një pritje kështu. Tepër e mirë. Ndalo, qesh më shumë, dhe fluturo. Kam pas një draft shtu të pilëstar, bazuar në Faustin e Getës. Një muaj kam punu, kam marrë deri te kjo verzioni që keni pasante. Kemi fillu në një ensemble të vërtet të jashtëzakonshëm të temë, ato të më të mirë të Kosovës janë këta kryesisht këtu. Me një punë intenzive ka 10-12 orë në ditë, na kemi rri për një muaj me kry këtë projekt. Një tjetër shfaqje ishte dhe ajo e teatrit Imigjeni nga qyteti i Shkodrës me regji të Davide Lodiçe, Vizita. Kështu titullohet shfaqja e cila bëri për vete të gjithë publikun dhe secili gjeti veten tek njëri prej roleve. Dhe kjo ishte pikërisht shfaqja e cila mori çmimin shfaqja më e mirë dhe gjithashtu skenografia më e mirë. Ndërsa vet aktorët na kanë treguar më shumë se si e kanë gjetur veten në këto role dhe si regjisor italian ju besoi shfaqjen. Më është roli parë si prift në një shfaqje teatrale,
Ka pasur vështirësitë veta si rol, sepse është komplet jashtë natyrës time, pak impulsive. Ne jemi përgatitur për 2 muaj me një regjizorin italian mjaftë njohur Davide Iodice. Të them të drejtën, rezultatet kanë qenë mjaftë të dukshme dhe mjaftë frutshme. Në festivalin Mojsiu kam marrë pjesë edhe një herë tjetër në Maqedoni. Gjithmonë me trupën e Shkodrës, pasi unë jam aktori i trupës Shkodrës. Mendoj që publiku e ka pritur shumë mirë. Vetëm të martuar me fëmijët e tyre. Kjo është një shfaqje vërtet shumë e mirë. Unë jam kam rol, jam ndihmës si regjis, edhe me thënë drejtën e kemi arritë dhe kemi ndje, më mirë me thënë, këtë shfaqje, këtë punë në çdo sens, si nga ana emocionale, ashtu dhe profesionale. Për hirtë vërtetës, kjo është shfaqje që ne e kemi dhënë për para, kemi dhënë edhe 2 net në Tiranë. Ka një sfidë shumë e madhe për mua. Falenderoj Davidin për këtë mundësi që më dha. Falenderoj Collect, cilët po ato do të ishte e pamundur, edhe Angeli do të ishte e pamundur, edhe shfaqja ka qenë një proces 2 muajor shumë i mirë, ka qenë një shkollë ndryshe për ne. Mendoj që kena kanë një pasqyrë shumë e mirë e realitetit ku jetojmë sot. Çdo njeri në jetë është nisi, është një Angeli sonte. Njani që faktuhet, për hirtë vërtetës, kjo shfa që ka një vit e gjysë që gëllën, sepse unë e kisha me shumë qef personin Iodice. Unë e emocionova shumë dhe nuk e kam herën e parë, i bjen me kenë hera 7-8 që i napin këtë faqe që unë prap kjaj. Ato durtërkitjet e publikët unë nuk disë me thanë faleminderës në fakt. Ashtë emocion që mu më kërion, ashtë faleminderës sa më gjigande që unë mundë me dhanë. Shfaqja e fundit e cila erdi si bashkëpunim mes artistëve të trevave të ndryshme dhe jo si një shfaqje në konkurim, bëri bashkë jo vetëm aktorët, por edhe publikun. Shtëpia e Zotit. Kështu titullohet shfaqja e cila erdi me regji të regjisorit kosovar Ilir Bokshit. Shfaqja u interpretua nga aktorët Bujara Meti, Krist Leshi, Shkëlzen Veseli, Ledion Zoi, Logaraq Riza, Rafael Hoxhaj, Elia Zaharia, Abedin Alimi, Donald Shehu, Luli Bitri, Genti Deçka, Gentiana Ramadani dhe Beslidhje Bytyqi. Ndërsa publiku shijoi shfaqjen në sall, ishin të pranishëm dhe personalitete si kryeministri i Kosovës Albin Kurti, me homologun Hajrullah Çeku dhe ministra e Kulturës Elva Margariti. Në këtë edicion të dytë të festivalit Mojsiu, u ndan gjithsej 12 çmime, duke nderuar kështu regjizorët, aktorët, kostumografët e skenografët, gjithashtu edhe kompozitorët, ku çmimi i karrierës shkoi për regjizorin Gëzim Kame, dhe aktorja më e mirë u shpall Flaka Latifi, ndërsa regjia më e mirë shkoi për shfaqjen 1984 nga Prishtina.